se shkarkimet e diplomatëve ishin hakmarrje e pastër politike, se kur nuk i bën me plan, ato s'ka ndryshe se si të shihet. Ndoshta në fakt mund të shihet edhe si nevoj për demonstru pak një fuqi nga qeveria, që duhet thënë është ndër qeverit më dopta që ka pasur Kosova në politikën e jashtme. E katërta, marrëdhëniet me Shqipërinë janë lënduar, si do që ju themi, ose po zbus pak, nuk janë në nivelin që kanë qenë dhe që duhet jenë. E marrëdhëniet me Shqipërinë për shtetin e Kosovës reflektojnë politikën tonë, jo vetëm të jashtme, por kemi një relacion ekzistencial. Dhe kjo gjendje politikës jashtme besoj që është e pritshme kur, drejt me thënë, kryeministin forumin ndërkombëtar edhe rajonale, më shumë ligjëron për lidhjet e Serbisë me Rusinë se sa për vlerat e Kosovës. Më shumë flet për teori politike nga filozofë ndryshëm se sa për nevojët e qytetarëve të Kosovës. Sa gjatë këti viti, kem parë shumë vizitat të kreve të shtetin në lindje, shumë atëherë për vizitat në lindje se sa në përëndim. Më shumë vizitat në seminari ideologike, politike, në Balkan se sa në vendet përëndimore. Edhe kjo mund duket se është krejtë e rastishme, po besoni që të regon për fokusin e politikës e jashtme të Kosovës, sepse Kosova tenton të integrohet në përëndim e jo në lindje.